Korea e Jugut akuzoi Korenë e Veriut të mërkurën se kishte dërguar një numër të madh balonash përtej kufirit, të mbushura me mbeturina dhe jashtëshitje, duke e quajtur këtë një akt të rrezikshëm. Njësitë ushtarake të armëve shpërthyese dhe ekipet e reagimit të luftës kimike dhe biologjike u vendosën për të inspektuar dhe mbledhur objektet, ndërsa u vendos një alarm duke paralajmëruar banorët që të qëndronin larg dhe të raportonin çdo pamje balonash tek autoritetet. Gjatë mëngjesit të sotëm, më shumë se 150 balona ishin zbuluar në qiell, disa ishin ulur në tokë, ndërsa të tjerat ishin ende në ajër, raportuan mediat lokale duke cituar burime ushtarake. Penjani kishte akuzuar më herët Korenë e Jugut se kishte dërguar në territorin komunist balona të mbushura me fletushka propagandistike kundër autoriteteve të Koresë së Veriut.